Do të lidhemi tani me kolegun ton në Deutsche Welle, Barit Cani është atje, me cilin do të bisedoj për disa nga zhvillimet më të rëndësishme të kësaj jave në Gjermani, dhe ju e dini që ai ka informacionet e bollshme, të hollësishme për gjithë çfarë ndodh në Gjermani dhe rreth saj, duke pasur gjithmonë për bosht temën dhe interesin për Kosovën. Bari, mirëmëngjesi, guten morgen nga Prishtina. Mirëmëngjesi, përshëndetje, guten morgen Alketa. Janë bërë bukur shumë vite, them drejtë, në Gjermani, kështu që deshe duhet të mbledhim edhe ca informacione ti mbajmë në mend se çfarë. Sigurisht edhe ky fërkimi i duarve tregon shumë që edhe sot është një temë nxehtë, sigurisht, apo jo. Jemi të gatshëm të ndash informacionet nga shikuesit kjo po. Gjithmonë të gatshëm. Kancelari i Gjermanisë ka mbajtur dje një fjalim në Bundestag, kam përshtypjen se e ke për të cilën me shumë interes, ku ka folur edhe për dy çështje shumë të rëndësishme që na interesojnë neve. Është perspektiva europiane e Ballkanit Perëndimor dhe gjendja në Ukrainë. Për fillim, thuaj, cili ishte qëndrimi i kancelarit për Ballkanin Perëndimor, sepse kjo është tema që neve na intereson më shumë. Ky është fokusi dhe interesimi. Po, natyrisht që ju intereson ju, e them drejtën edhe mua, më intereson sepse kancelari Scholz ka filluar kohët e fundit flas bukur shpesh për këtë çështjen e Ballkanit Perëndimor. Sa i përket Ballkanit Perëndimor, ai ishte në fakt shumë i qartë. Ai tha se nuk është fair ndaj 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor në qoftë se Ukrainës i ofrohet tani një rrugë shumë më e shkurtër e antarësimit në Bashkimin Evropian, ndërkohë që vendet e Ballkanit Perëndimor prej vitesh kanë bërë reforma intensive dhe po përgatiten për antarësim. Kjo natyrisht nuk do të thotë alket se vendet e Ballkanit Perëndimor kanë kryer të gjitha reformat e duhur dhe këtë e dimë ne të gjithë, por sipas kancelarit tani ka ardhur koha që Bashkimi Evropian të mbajë premtimet e veta, që nuk i ka mbajtur bukur gjatë, them drejtën. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me besimin ndaj nesh, sepse tani më shumë se kur integrimi i Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian është edhe në interesin ton strategjik, thot Scholz, pra jo unë. Scholz tha po ashtu se kjo nuk ka të bëjë vetëm me sigurinë e këtij rajoni, ku forcat e jashtme po luftojnë për ndikim, siç është Rusia për shembull. Këtu bëhet fjalë edhe për sigurinë tonë, pra sigurinë e Bashkimit Evropian, e kjo siguri nuk mund të ekzistojë pa një Ballkan Perëndimor të qëndrueshëm, pra një Ballkan Perëndimor Evropian. Këto janë pra fjalët e kancelarit gjerman, të cilat janë mbështetur edhe nga partitë e Unionit CDU-CSU, sepse këto ditë ka pasur deklarata të qarta në veçantë sa i përket edhe perspektivës së antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Në fakt tingëllojnë absolutisht mirë këto fjalët e kancelarit, por cilat janë veprat? Bari, veprat konkrete që mund të pritën, sepse ti e di që në Ballkan dhe në Kosovë në veçantë. Nuk duam fjalë më. Jemi lodhur me premtimet, vllai dashur, prandaj kërkojmë veprat. Cilat janë veprat që mund të pritën për të mirën e këtij Ballkani të gjorë perëndimor? Alketun me gjatë do të mbeten pra edhe pak tek premtimet e Scholzit. Ai tha se ka ardhur koha që Bashkimi Evropian të mbajë premtimet e veta dhe kjo është më rëndësi. Tha se edhe ai vetë është i përkushtuar ndaj perspektivës evropiane të Ballkanit Perëndimor dhe se kohët e fundit ka zhvilluar bisedime me shumë lider për të dekaluar pengesat në procesin e afrimit të Ballkanit Perëndimor me BE-n. Scholz ka planifikuar të vizitojë edhe vendet e Ballkanit Perëndimor dhe do të ringjallë të ashtu quajturin procesi i Berlinit, i cili forcon bashkëpunimin rajonal midis 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Sa i përket vizitave, sipas të gjitha gjasave, pra mund të ndodhë që të jenë në qershor. Si do të qoftë, Scholz tha se ai vetë do të angazhohet në samitin e ardhshëm të Këshillit Evropian që në qershor, që mbahet në qershor, pra që Ballkani Perëndimor ti përket Bashkimit Evropian. Këto janë pra qëndrimet zyrtare që u dëgjuan dje në Bundestag. Ndërsa sa i përket aksioneve të tjera, Gjermania ka mbështetur edhe antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, ka kërkuar vazhdimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, ka premtuar mbështetjen e kërkesës së Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për fillimin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Pra, ka bukur shumë lëvizje dhe kam përshtypjen se kancelari Scholz e ka seriozisht kur thotë se ka ardhur koha që BE-ja të veprojë dhe të mbajë premtimet. Shpresojmë shumë. Me shpresë do të rrim, sigurisht. Po, sa reale janë të gjasat që Kosova të pranohet shpejt në Këshillin e Evropës, sepse këtu realisht kemi një paqartësi serioze mendoj.
Kam drejtin jo vetëm tek ti ka paqartësi serioze, por edhe tek unë edhe tek shumë analistë të tjerë. Është shumë e vërtetë që ka paqartësi, pra në radhë të parë sa i përket trajtimit të kërkesës, se ka madje edhe angazhime serioze alket kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Sa i përket qëndrimit zyrtar, Gjermania e mbështet këtë antarësim. Në Këshillin e Evropës janë 34 vende që e njohin pavarësinë e Kosovës, ndërsa për antarësimin duhen 31 vota. Kosova ka paraqitur zyrtarisht kërkesën javën që shkoi për antarësim, ndërsa sot në Torino mbahet edhe një takim ku do të thotë se është e mundur pra që të shkurtohet kjo fazë e antarësimit dhe të vendoset në randitë, por fakt është po ashtu që ka jo vetëm vende, por edhe persona me pesh diplomatike që po angazhohen kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës për qëllimet e veta politike. Problemi është që kërkesat e tilla trajtohen vetëm një herë në vit. Sidoqoftë, sot pra do të shohim se çfarë do të ndodhë përfundimisht me këtë kërkesë, por në këtë rrugë me siguri që kërkohet një angazhim edhe më i fuqishëm i diplomacisë së Kosovës. E angazhim më i fuqishëm i diplomacisë kërkohet natyrisht edhe në çështjen e liberalizimit të vizave, por këtë mbase e din ti dhe e dini ju në Kosovë më mirë dhe e din edhe ministria e jashtme dhe krerët e qeverisë atje se çfarë duhet bërë. Kam përshtypjen që mund të bëhet më shumë. Po, realisht kam edhe një pyetje tjetër bari, por jo pa interes, sepse ne do t'i përcjellim sigurisht këto zhvillime pa diskutim dhe do të kemi kontakt të përjafshëm për këtë punë. Por ka një tjetër çështje që na intereson të dim, vëmendjen e opinionit botror për gjendjen në Ukrainë, siç edhe potencove më lart dhe kancelari gjermani ka kushtuar një rëndësi në paraqitjen e djeshme pikërisht kësaj çështjeje, dhe cili është në fakt kontesti antarësimit të mundshëm në Bashkimin Evropian, sepse e përmende pak më lart edhe Ukrainën edhe çështën e BE-s dhe gjithçka që është diskutuar dje nga kancelari. Po, Ukraina ka qenë dhe mbetet tema numër 1, jo vetëm në Europë, por edhe në botë, ishte ndër temat kryesore edhe në fjalimin e kancelarit Scholz. Sa i përket antarësimit në BE, kancelari Scholz tha shumë qartë se ai është dakord me qëndrimin e presidentit francez Macron, që antarësimi i Ukrainës nuk është çështje muajsh apo disa vitesh, por ky vend duhet të ndihmohet me të gjitha mjetet për të fituar luftën së pari. Kjo do të thotë pra konkretisht alkece, Bashkimi Evropian me siguri që nuk do të pranojë ndonjë vend që është në luftë, sepse kjo do të thoshte futje drejt për drejt në luftën me Rusinë e këtë nuk e do askush. Ndërsa sa i përket luftës, kancelari por edhe krerët e Unionit CDU-CSU po e përmendi pra të dyja palët, sepse është edhe opozita kryesore dhe nga qëndrimit e Unionit CDU-CSU varen në fakt shumë gjëra, pra dhe mbështetja e reformave në vend sa i përket ushtrisë. Pra ato janë të mendimit se Putini nuk guxon ta fitojë këtë luftë dhe se Ukraina duhet të furnizohet me armë të rënda për të mundur të mbrohet. Pra këta kanë thënë shumica dërmuese në Bundestag. Gjermania është të mendimit se Putini dhe Rusia janë agresor dhe se Ukraina duhet të ruaj pra jo vetëm shtetësinë e vetë, por edhe integritetin teritorial. E kjo them drejtën në do të jetë bukur vështirë. Në këtë drejtim së pari kërkohet pra mbështetje në luftë, por më pas do të jetë nevojshme edhe një sfond solidariteti, siç e quajti Scholz, për rindërtimin e Ukrainës. Kështu të paktën u shpreh kancelari, i cili disa herë përsëriti se Putini ka bërë shumë gabim nëse mendon se Bashkimi Evropian dhe Perëndimi nuk do të jenë unik dhe nuk do të mund ta fitoj këtë luftë brutale të cilën e ka nisur. A tha dhe diçka tjetër Scholz dje? Scholz foli edhe për energjinë, foli edhe për çështjet e tjera, me siguri që janë shumë interesante edhe për ne, edhe për në veçanti për njerëzit që jetojnë këtu. Mirë po, këtë çështje në energjisë kam përshtypjen se kemi nevojë ta trajtojmë edhe një herë tjetër. Ai përmendi domethënë këtë çështje sepse është edhe faza e futjes së sanksioneve kundër pra Rusisë. Një temë tjetër shumë interesante që mund ta trajtojmë ndoshta javën e ardhshme është për shembull edhe rënimi dhe rënja e kancelarit ish kancelarit e Gerhard Schröder, i cili pra janë futur edhe sankcione, një ish kancelarit që s'ka ndodhur kur, nëse do mund të flasim edhe për temat të tjera interesante, sa të duash, ka në fakt në Gjermani, por ndo një herë edhe kohë në kam përmëta. Sigurisht, shkëlqimi dhe rënja është këtë zylo. E, javës ashme përgatitë, pra atër për Gerhard Schröder, sepse është emër shumë i njohur për ne, i dashur për ne, i veçantë, bile në një moment të saktuar historik, sigurisht.
Ka qenë shumë i dashur, ka qenë shumë i veçantë, mirë po autoriteti Gerhard Schröder ka rënë kaq poshtë, sa që vërtet ndonjëherë është për keqardhje, sepse është një ndër politikanët e rrallë në Europë që e mbështet politikën e Putinit dhe që nuk është distancuar nga politika e tij. Ndaj në Bashkimin Evropian po flitet madje edhe për mundësinë që të vihen sanksione, pra që të vihet në listën e personave shumë të afërt të Putinit që do të vihen sanksione. Në parlament, pra në Bundestag, dje është vendosur madje që të vihen sanksione, por të mos i zbulojmë pra të gjitha, mund të flasim javën e ardhshme nëse nuk ndodh diçka tepër më e rëndësishme edhe për këtë çështje. Bite për javën e ardhshme, të lutem. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për këtë bashkëbisedim sot. Shpresoj të jesh mirë dhe të na përgatisësh të tjera informacione gjithmonë të freskëta dhe me interes për ne javën që vjen. Faleminderit. Do të shkëputemi tutje me pak momente publike.